Në Galerinë e Artëve Pamore Nikolet Vasia është çelur një ekspozitë nga stilistja Iliriana Zahiri, në të cilën është përmbledhur përvoja dhe kontributi 10 vjeçar i saj në këtë rrugtim artistik. Në të janë ekspozuar punimet artistike të autorës, fustane të ndryshme, skici dete përdorur në punimet e kryera, si dhe projekte skicimesh për punimet e ardhshme të saj. Kjo ekspozitë ishte një ekspozitë, një shfaqje e punëve të mia ndër vite. Gjithçka që unë kam arritur deri tani janë veshje, fustane mbrëmjesh, janë skica, skica ide të gjërave që unë dua të bëj, skica të fustaneve që unë kam bërë. U bën 10 vjet që nga ajo kohë kur unë kam nisur këtë punë dhe mendova që ta festoja në një mënyrë të veçantë, duke ftuar gjithë miqtë e mi që të shihnin dhe punët e mia ndërkohë. Pas 10 viteve përvoje, Iliriana sill në kujtesë shtektimin e saj artistik ndër vite. Një përvojë konkretizuar në fustane të bukura sipas shive bashkohore. Ajo flet për rrugtimin dhe formimin e saj profesional në gjurmët e pasionit të hershëm që kishte. Kjo filloi gjithçka si një pasion, që kur kam qenë vogël kam punuar, kam modifikuar veshjet e mia, bëja skica veshjesh. Më vonë pasaj kur u rrita, vazhdova një shkollë mode, Institutin e Modës si PAMAB. Ishte një shkollë që mësoj shumë gjëra, skicoja, stiloja, çepja. Dhe pastaj kjo u bë edhe një profesion për mua. Ekspozita u ndoq me vëmendje nga miqtë dhe kolegët e shumtë të Ilirianës.